Ne duhet shkulli me rëjnë të keqen që pjell e diram, që pjell pushtetarët korruptuaret lidhur me krimin, që e lidhin fatin e tyre me kriminelet, që e lidhin fatin e tyre me oligarkët, që shtiren para popullit si shtirimtar dhe sa po ulen në karriket e kryeministit, fillojnë dhe vjedhin taksat tuaja, pasurit tuaja, pronat tuaja, të ardhmen e fëmijëve tuaj, spitalet e shqiptarve, shkollat e shqiptarve, subvencionet e fermerve, taksat e sipërmarrjes, dhe bëjnë gjithçka për të ndalur rrugën tonë drejt Evropës. Por ajo rrugë është shpëtimi ynë. Ajo rrugë ka qenë gjithmonë shpëtimi ynë. Ishte shpëtimi ynë edhe kur kavaja se ti prinë, Eksodit, të fillin viteve 90 për kërkuar një jetë më të mirë atje. Në anije, me çdo lloj mjetesh, bën sakrifica të jashtëzakonshme për të shpëtuar veten e tyre nga mjerimi në cilin e la komunizmi gjakatar dhe varfrus i Enver Hoxhës. Rruga jonë drejt Europës, rruga jonë drejt Europës ka qenë mbushur me sakrifica, me dhimbje, por e ka vlerësuar. Në të fast part e emergjensës kombëtare ishin ata qindra mira të rinjë të reja të kavajës të gjithë Shqipërisë, që me largimin e tyre i dha një frymarrje financiare Shqipërisë që ishte në varfëri afrikane. Por rruga jonë drejt Europës nuk ka shkuar drejt fundit. Tani jemi një moment kyç, në një udhkryq. Prap na duhet bëjmë një sakrificë. Por jo duke ju hipur anijeve si refugjat. Jo duke i larguar shqiptarët si shta e rioni, sepse nuk kanë mundësi dhe shanse. Por duke si edhe Europën dhe standartet europiane në luz, në kavaj dhe gjithë Shqiprin. Ju e dini miqtë e mi, ju e dini fare mirë, se ndryshimi vetëm midis Shqipërisë dhe vendeve europiane si Italia, fqinje, nuk është klima se klimën e kemi njësoj. Nuk është pasuria se dhe tokat i kemi njësoj. Ma dhe mund themi që në raport me shumë vende europiane kemi shumë shumë pasuri. Kemi naftë, kemi minerale, kemi një bregdet të tërë me mundësi të jashtëzakonshme për turizmin. Jemi vende pasurit mëdha ujore dhe hidroenergjetike. Prandaj vetëm ndryshim që na ndan nga Europa nuk është fati keq i një Shqipërie të varfër, sepse Shqipëria nuk është e varfër, por është fati keq i një Shqipërie të vjedhur nga një klasë politike hajdutësh e përnjishme krimin dhe oligarkin. Ndaj ajo që na ndan nga Europa është zbatimi ligjit, është barazia para ligjit, ku të fortët, të pushtetshmit, hajdutët, oligarkët, kriminelët, politikanët me Edi Ramën krye i shpëtojnë drejtësisë, edhe kur kapen duke vjedhur, edhe kur kapen duke grabitur. Kanë asgjësuar gjykatën kushtetuese që të kalojnë vendim pas vendimi kundër kushtetutës, që mbron drejtat tuaja, mbron pronën tuaj, mbron të ardhmen tuaj. Pra ndryshimi do të vijë, dhe do të jetë një ndryshim shumë i thellë sesa largimi i Edi Ramës. Largimi i Edi Ramës është vetëm çështje kohe, por pas largimit të Edi Ramës, ne do të na duhet të investojmë fuqimisht për një sistem me të vërtet vlerave europiane. Ku në radhë parë, politikanët e kapur në bashkëpunim me krimin duke vjedhur votat tuaja, duke vjedhur pasurit tuaja, mos të jenë gjendje të shpëtojmë në ndëshkimit, pos të shkojmë para drejtësisë, të shkojmë në burg, këtu fillon ndryshimi sistemit, këtu fillon Shqipëria europiane. Miqve tanë europian, të cilët ju e dini para disa ditash isha në Berlin dhe pata takime jashtëzakonisht mira me përfaqësuesit më të lartë politikës gjermane, por po kështu dhe me përfaqësues të politikës europiane dhe amerikane, e din fare mirë se në Europë nuk shkohet me gënjeshtra. Në Europë nuk shkohet me mashtrime. Nuk ka ndodhur kurrë që një vendi të cilën Prokuroria antimafia italiane që në Kolumbia e Europës t'i hapen dyert për t'u bërë antare. Në Europë shkohet me vlera, në Europë shkohet me punë, në Europë shkohet me të vërtetën, në Europë shkohet me bashkimin më të madh të shqiptarëve të ndeshëm që është lëvizja jonë, betejë jonë për vlera europiane. Ndaj, jemi në rrugën e mbarë. E kemi nisur me 16 shkurt, dhe me 17 shkurt dhe ditët vim kemi marrë një vendim historik për të mos qenë më kur deputetet e Partisë Demokratike dhe të opozitës në krahët bedelve të krimit, parlamentit të krimit, prandaj jemi larguar dhe me largimin ton kemi shpëtuar demokracinë shqiptare nga asgjësimi.
sepse gjithçka tjetër është kapur. S'ka gjykatë kushtetuese, është kapur prokuroria, janë kapur gjykatat. Parlamenti është kthyer me një noter të kryeministrit, kanë rënë zgjedhjet, sepse themeli zgjedhjeve është vota lirë dhe dosja 339 dhe dosjet e tjera tregojnë se si Krimi i bleu zgjedhjet. I vetmi institucioni pa kapur akoma ishte opozita shqiptare. Po të qëndronim në sallë, do të ishim të kapur, sepse ne nuk arrinim do të mblorim asnjë interes tuaj, nuk arrinim do të ndryshonim asnjë ligj. Ishim fasada e regjimit Hajdut Edi Ramës. Ne nuk mund të ishim më në krah të tij, në krah të Hajdutëve. Ne vendosëm të jemi në krahun tuaj, fermer të Luzit e të Mbar Kavajës, në krahun e shqiptarëve, në krahun e Kavajasve, për një betejë që do ketë vetëm një përfundim, fitoren e demokracisë, fitoren e lirisë, fitoren e vlerave tona. Çlirimi i Shqipërisë nga Krimi, çlirimi i qeverisjes nga Krimi janë prioritetet tona, por ne do të vazhdojmë më tej. Ne do të ndërtojmë një sistem ku deputeti ta ketë të lidhur fatin e vetë politik me ju. Tjetë aty me të vërtetë si përfaqësuesi juaj. Jo si i zgjedhur i privilegjuar i kryetarit partisë, jo si sklavi kryeministrit të ardhshëm, jo kur më. Kur më një njeri vetëm në karrikën e kryeministrit nuk do t'i ketë gjitha pushtetet. Kur më një njeri vetëm në karrikën e kryeministrit nuk do t'jetë në gjendje të vendosë për gjithë shka, si pas mendjes dhe interesave të veta, si pas gjepave të veta. Dhe kjo fillon duke ndryshuar parlamentin, duke ju rikthyer parlamentin popullit. Rikthimi parlamentit popullit kërkon një ndryshim, kërkon që deputetet shqiptar të jenë para të gjithash, e mbi të gjitha, përcaktimi i mendjes, vullnetit dhe votës së qytetarëve shqiptar. Kështu, ata do ta kuptojnë, deputetët e ardhshëm të Partisë Demokratike, dhe jam i bindur për shkak të sistemit konkurrencës edhe të partive tjera politike, do ta kuptojnë se fati tyre lidhet me fatin tuaj, se karriera tyre do të lidhet me gjykimin tuaj. Do ta kuptojnë se shefi i deputetëve të ardhshëm Partisë Demokratike dhe të majorancës së ardhshme që jemi ne, dhe të majorancës së ardhshme që është sot shumica shqiptarëve, shefi i deputetëve të ardhshëm nuk do të jetë kryetari i partisë, nuk do të jetë kryeministri. Shefi i deputetit tashëm Kavajës do jenë qytetarët e Kavajës. Interesi juaj, projektet tuaja, investimet tuaja, subvencionet për fermerët e Kavajës, projektet e vaditjes kullimit, aksesit në harat tuaja, mbështetja për tregjet tuaja, mbështetja për industrinë agropërpunuese që mos të kalbën produktet, këto do t'jenë kriteret e vlerësimit për deputetin e ardhshëm dhe deputetet e ardhshëm të Kavajës. Jo, am pëlqen, as më pëlqen, am ka qef, as më ka qef, kryeministri i ardhshëm apo kryetari i partisë. Ky është ndryshimi i sistemit. Këto janë hapat që do të rikthejnë vlerat europiane në Shqipëri, që do të bëjnë të mundur që në këtë vend që si mungon asgjë tjetër për të qeverisur si në Europë, të kemi dhe një sistem që e bën të mundur Shqipërinë si gjithë Europa. Dy fjalë të fundit, para se t'ju kaloj ju mikrofonin, jo thjesht për pyetje, megjithëse di që keni pyetje, por për t'u shpreh me fjalët tuaja të zemrës se siç shprehet populli, nuk di të shprehet askush tjetër më mirë se ju. Europë për fermerin do të thotë mbështetje direkte qeveritare me fonde. Çdo vend bashkimit evropian. Rinia këtu mund ta di pak më mirë. Po duhet ju them edhe fermerëve më të moshuar që zëri më i lartë në buxhetin, zëri më i madh në buxhetin e Bashkimit Evropian është zëri për mbështetjen e bujqësisë. Njihet në anglisht si Common Agricultural Policy, politika e përbashkët bujqësore. Dhe është zëri më i madh në buxhetin e Bashkimit Evropian. Mbështetja e drejtë për drejtë e prodhimit fermerit evropian është investimi më i madh që bën Bashkimi Evropian. Që do të thot kjo? Kjo do të thot se modeli europian do të thot subvencione të drejtë për drejta për fermerin. Ndajnë planin ton për t'i dhënë fund
shkatrimit të bujqësizet, blektorizet, agrobiznesit, që ka sjell politikat e mbrapshta dhe korruptive të qeveris Rama, hapi parë është ky. Në bugjetin e shtetit, duke nisur nga viti parë bugjetor, do të rezervohet një shumë prej 100 milion eurosh, e cila do të disbursohet familje për familje si pas prodhimit bujqësor. Për çdo kilogram, për çdo kuintal, për çdo ton të prodhimit të fermerëve shqiptar, ju do të subvencionoheni direkt me para në dorë, pa burokraci, me qëllim që të zerojmë koston e inputeve bujqësore, me qëllim që djersa juaj që derdhet lumë dhe i vadit totoka njësoj si ujë, mos kthehet mallkim, mos kthehet falimentim, mos ju zhysmë borxh, mos ju detyrohet shkoni drejt imigrimit, sepse prodhimet tuaja vijnë që të shiten kalben apo derdhen kanaleve, por që djersa juaj kthehet jo thjesht në mbijetesë, të kthehet në mirëqenje, të kthehet në mirëqenje për fermerin që garanton me punën e tij sot punësimin në shkallën 25%, një në katër shqiptar është i punësuar në sektorin bujqësor. Ndërkohë që pothuajse një në dy shqiptar jeton në zonat rurale. 100 milion euro mbështetje drejt për drejt për fermerin vit për vit. 50 milion euro në vit mbështetje për infrastrukturën, për rrugët e aksesit, për pikat e grumbullimit, për magazininin, për frigoriferimin, për industrinë agropërpunuese. Sepse dhe atëherë, ku nuk keni mundësi të aqoni produktin e freskët në treg, ju dhe të keni mundësi të aqoni, të përpunohet, të konservohet, të kthehet fjala bie molla në marmalat, apo në reqet, prodhimet e tjera në turshi, apo lëngë frutash, si që do të kudo tjetër, asgjë që prodhohet me djeshën tuaj mos të shkoj dëmë. Për këtë, shteti do të investoj, qeveria ashtë me partiz demokratike, do të investoj çdo vit 50 milion euro. Dhe streti, kur më një grusht grosistësh dhe importusësh të lidhur me qeverinë, nuk do t'ju jepet shansi. Nuk do t'ju jepet shansi të sjellë në tregun shqiptar prodhimet subvencionuara të vendeve tjera përmes kontrabandës doganore për të kërcënuar dhe konkuruar në mënyrë të pandeshme prodhimet e fermerëve shqiptar. Fermeri shqiptar i pari, prodhimet e fermerit shqiptar të parat, ky do të jetë vendimi i parë i qeverisë tashme demokratike. Miqtë mi, e di që hallet dhe problemet me cilat përballen janë të shumta. E di që këto 6 vjet kjo qeveri jo vetëm s'ka bërë gjë për t'ju lehtësu, por ju ka rëndu dhe më shumë. Akti fundit i heqjes së rimbursimit të VSH-s është akti më kriminal që mund të ketë menduar ndonjëherë ndonjë qeveri në Europë kundër fermerëve të vet. Rimburson vetëm 6%. Çfarë do të thotë kjo? Ne të marrim qumshtin, meqë është dhe kriza e fundit. Kjo do të thotë që grumbulluesi i qumshtit ose duhet ta shes 14% më shtrenjtë produktin në treg, të konkurrojë me qumshtin e eksportit, italian, grek apo nga çdo që të vijë, ose duhet ta subvencionoj vetë, pra të ul fitimin e vetë, që është kundër logjikës ekonomike, ose, më e thjeshta, për fatkeq, të vi tek ju dhe t'ju thotë, sa e ke qumshtin? 600, jo, do t'a marrë 450. E ke 450, jo, do t'a marrë 300. Se nuk e subvencionojnë dot, sepse nuk i marrë dot gjithë lekët mbrapsht nga të VSH-ja. Kush e mendoj këtë skem? Kush e mendoj këtë skem dhe për çfarë arsye? E menduan vetëm për një arsye, që të falimentojnë fermerin shqiptar dhe të nxisin importin. Kushdo që e mendoi, kushdo që e vuri në jetë, ka një dhe një përgjegjës që është kryeministri i vendit. Edi Rama për këtë vendim meriton jo shuplak dhe grusht, po një shkelm përfundimtar për ta hedhur në kanal, aty ku duhen hedhur jo produktet tuaja, po duhet hedhur ky pushtet i korruptuar. Dhe tani thot, do të subvencionoj 10 lek litrin. 14% i heq me një dorë dhe pastaj do të subvencionoj 10 lek litrin. Skem e plot vjedhje. Merë me dy duar dhe bën si kur jep me një dorë. Edhe atë nuk e bën. Edhe atë nuk e jep. Aj sa të keni marë subvencione këto 6 vite, aj do të merë një dhe kompensim për qumshtin. Kush prej ush ka marë subvencione këto 6 vite? Ta ngrej dorë një njëri vetëm që ka marë subvencione. Një vetëm.
E pra, koha për mashtrimet ka marrë fund, koha e ndryshimit ka ardhur. Miqtë e mi, para dy vjetësh, kur ju qëndruat si një ishull shprese për liri dhe demokraci, dhe këtu në bashkinë e Kavajës, në një betejë pa barabart, sprapset jo thjesht Edi Ramën, po sprapset aleancën Edi Ramës me krimin më të rrezikshëm të organizuar, dhe vut në kryet bashkisë Kavajës, Isa Saken, ishte një ditë të dëshpëruar për demokracinë. A ne mban vendit, krimi triumfoi. Krimi triumfoi dhe njerëzit kok ulur kuptuan se vlera bazë e demokracisë, vota, ishte asgjësuar. Sot, dy vjet më pas, e gjithë bota e ka parë, me dosjen 184, me dosjen 339, se 2017-a, qershori 2017-s nuk ishin zgjedhje, po ishin një masakër e vullnetit tuaj. Sot shqiptarët janë këmbë, sot opozita ka dalë jashtë i sistemi korruptiv, dhe ka një plan, një vizion, një program, jo thjesht për ta përmbysur, po për t'ju akthyer qytetarëve shqiptarë, demokracinë, parlamentin, qeverisjen, drejtsinë dhe mundësinë për zhvillim, mundësinë për punësim. Kjo është arsyeja, miqtë e mi, se në qofë se Kavaja ishte një ishull e izoluar shprese dhe qëndrese dy vjetë më parë, sot si që keni parë, edhe ata që bëjnë sondazhe për Esapt e Tiranës, e pranojnë se shumica e shqiptarve janë me opozitën, janë me partinë demokratike, ne jemi sot jo vetëm shumica morale, por shumica politike për ndryshimin e vërtet që po vjen. Por unë ju ja fjalën këtu nga Luzi ju, ka vajzë e gjithë Shqipërisë, që nuk do të dalim këtët nga deh me eufori. Asë në japi pathosin e çlirimtarit, po do të bëj edhe më të prullur para jush. Mua të parin, edhe më të përgjeshëm para jush. Edhe më të vendosur, që kur më mos keni një Edi Ramë tjetër, një tjetër model arrogance, vjedhje, poshtrimi, një tjetër model dhunimi drejtave tuaja, tallin me ju dhe me familje tuaja, ju jap fjalën se mazhoranca e re që jeni ju, me besimin tek Partia Demokratike dhe tek unë, do të ndërtojmë vetëm një sistem europian vlerash, kur më nuk do të ndjeni ju sklever qeveris, ju do të jeni patronët e qeveris ashme demokratike. Beteja që kemi nisur nuk ka përfunduar ende. Ka disa faktorë që ka një interes të madh për ta ndalur dhe për ta ngadalësuar këtë betejë. Spari vetë Edi Rama, i cili është një njeri mbaruar politikisht dhe moralisht. Së dyti, skota e oligarkëve, atyre 5-6 vetave që kanë kapur gjitha pasuritë e vendit, që kanë kapur buxhetin e vendit, ata që ju i njihni me emrin, si? Oligark, naturisht edhe bandët e krimit, që si shtot raportit Departamentit Amerikan Shtetit, e kanë këthyrë Shqiprin në një bazë operacionesh nga Amerika Jugut në Amerikën e Veriut, nga Azia në Europë. Edhe ata nuk duan një qeveri drejtësis, nuk duan një qeveri të njerëzve, duan të vazhdojnë të kenë një qeveri që ju mundëson të bëjnë trafik e të vinë të pastrojnë parat këtu në Shqipëri. Pra, naturisht ka edhe një grup tjetër njerëzish, të cilët janë mercenarë të kësaj qeverie, të këtij regjimi, dhe mundohen të shkurajojnë shpresën tuaj për ndryshim. Po kjo shpresë nuk shkurajohet më. Kjo lëvizje nuk ndalet më. Për këtë është e domosdoshme që sakrifica e bashkimit e protestës e përballjes të vazhdojë. Ndaj ndëmbyllje të kësaj fjale, e para se t'ju jap mikrofonin, dua t'ju ftoj edhe një herë gjithëve. Banorëve të Luzit e të Kavajës, të vazhdojmë betejën tonë ditën e shtunë me 13 prill në orën 18 pasdite në një protest madhështore kontare. Ju them se sytë e botës do t'jenë aty të shtunën e ashme për të parë forcën
dhe bashkimin e një populli europian që nuk do të pranoj më kur asgjë më pak se që kanë popujt e tjerë të Europës. Kështu apo jo? Nda juftoj mos mungoni, si shtu keni munguar të takim këtu, askush nuk mungon, fermerët, babalarët e tyre, të rinj, të rejat, nënat dhe motrat, kështu të gjithë të derdhemi në Tiranë, ditën e shtunë, në orën 18, për treguar me bashkimin tonë, vullnetin e paktyshëm për ndryshim, për Shqiprinë Evropiane, për fitoren e qytetarëve shqiptarë. Faleminderit. Unë t'juam në zirë hujë, jam për kje veni këtu. Jam nga një smarë dhe parë për shemin e komunizmit, aty në hora dhe kena majdën 60 vjetë bugën me racion, mes fushëve që merë 50 kuintal, 60 kuintal gru për hektarë, bugën e kime racion dhe bugë dhejlë. Ato ishin pa shkollë në majdën 60 vjetë. Të jenë mjeshtët a hejtut ligut që janë me shkollë, dhe janë fmite aty në horave që në roptun, që me zërë këna rritë fëmit, që në dëdërun të hiki fmija 13, 14 jashtë shtetit, në urritën jashtë shtetit, që në ngellë vedëm këtu burë e gru të taunë si kukat, edhe hala kërkojnë, dhe ke pakër i një që ka ngellë tu, ta lërgojnë, sepse janë ma hapë, vjellin më mirë, bënë qaj të qefi. Asi një nuk do shopi njërët. Komunistë dësë një ishës ka qenë gjajim durës. Të partë nga i në fmitë ati, të inxinjere këni shgomat, e pëse të është partë, nga i në përshemin e sistemit. Pra nej, ta di mirë, se këllë loj, që është sot bushtet, është nga lojt më të hilët, që kemi ka shku para sistemit, edhe që vazhdojmë në shi. Pra e naj që të bashkohën, nuk ka të majtë e gjallë Shqipni. Shqipni në kanë bujt gjithë. Shumë pak janë që gjithë se kanë bujt e sistem. Kur thot vetë kërëtari, kërëtari që me ishë shalat o zotit. Kur thot vetë, 5-6 vetë në garga janë aty që e kanë kap të venë. Dhe veni vogët o gjinëf. Të mrekulli i këtu. Ka mori gru në durës, kusherin, ka qaj ku ka zbëjt në durës. Erdhe nga Italia isha një nga udine mi moj moli. Pse qaj dhe, shku mës qaj për këtë venë dhe. E ka po zote dhe e ka prish një riu dhe. Pra na që nuk duhet shofim. Se kush është aji, kush është kjo? Jo këtë të loj pushteti, pa edhe pushtetin tonë. 4 vjetë, që së spunon, ikë! Nuk kemi gjithë dhe pushtetet. Ne të i vojmë provë. Të shofim. Jësë bëna i ku ke provu? Ko sa të e provojmë 6 vjetë. Nuk a lidhë hala rrugët i galonë, Birisha, që kënë qenë sa cepa pa u lidhë. Si ka bashku hala, ku e i për 4 vjetë e boni Shqipni në gjirruk, e shau Shqipni në tepër të etikis në Kosovë, që është prizen, u këmë shku në pasë në botë rrugë për 7 orë, e njëri së këpë mëndë në rrugës, një me shkoha për 2 orë, ju fudhë për prizenin, se kam i gosë dajet mërdu me atje. Ma unë habitëm dhe popull, unë habitëm dhe popull, që sajmë ka herë, ku bëjmë abet me tjerë, se unë jam burë gru. E në kusë ja dalun, jemi të dy pensionista, kalamaj në animojnë. E në kusë ja dalun, për i thërë njënë, për që e mirë një, votohë e për këtë. A i e mirë, e njëli, atëherë i thërë, që donë, që kërkonë, ti e shqef ku je. Për e na i që të thëjmu, s'kam që të pjasë. Ne do të bashkojme që gjithë, përëndoj edhe kërëtajnë, sepse mori pushtetin sonde, nëse në bëkoj plehnet aty, si që mytë, si pjatë du. Edhe për muve, kjo shumë,
Hiqim nodër nga shpia, na u fudhësh se fillon të u dekompozu. Ka qaqë unë nga Italia. Tho, që keni bëhë këshu, tho, që keni lopë plena këtu në mes, këtë unë, tho. Që një veni bugë, i veni veni qepi. E të vindë në shkatërun, deshimoj, zot. E dhe lafën, e boni që nesët. E dhe, e dhe provën, e dhe provën. Dëmbujt nodës dhe ngemi, gjithë nodës dhe rrimë. Për edhe. Kaj që ajo mësia. E. Të shi të rojmë, i shala fitore, edhe fitojmë i shala, sepse e ka mund zëllumi. Hajde, Përshëndetje Zoti Basha, quhem Demokrat Leçini, jam fermer. Se Demokrat Leçini, jam fermer. Tashi, unë kishe një pyetje, cili është plani juaj më kërkënd për ne fermerët, paktën për ne të ri që kemi ngel me kokrë, as 10 nuk bëhen fermer të ri. Çfarë na thoni diçka më konkrete për planin tuaj? Faleminderit. Se vetëm ti ke ngel tu, se ne tjerët Faleminderit Demokrat Beqiri, ja? So... Leçini. Plani ynë për bujqësin është i qartë dhe përbohet nga këto kolona. E para, jemi vetëm i vend që s'japin subvencione për fermerët. Edhe Kosova jep, edhe Maqedonia jep, vetëm ne s'japin. 100 milion euro në vit do tjetë bugjeti vetëm për subvencione për fermerët. Si do të ndahen këto subvencione? Këto subvencione do të ndahen në bazë të prodhimit të çdo fermeri. Do indeksohet. Kaq lek për kuintal moll, kaq lek për kuintal misër, kaq lek për kuintal fasule, kaq lek për kuintal qumësht, kaq lek për kuintal mish. Pra do të indeksohet çdo prodhim dhe do të jepet në mënyrë të drejtë për drejtë subvencioni për çdo kilogram prodhim. Cili do të jetë roli këtij subvencioni? Me këto lekë që do të merrni, ju do të jeni në gjendje të zerroni disa prej faktorëve kryesor të kostos prodhimit. Cila është ajo që e bën koston tuaj të prodhimit më të lartë? Çmimi i naftës? Çmimi i energjisë? Për ata që përdorin energji dhe pompa për të ujit tokën? Çmimi i inputeve bujqësore? Aty kemi edhe çështjen e cilësisë, por është diçka tjetër që do të diskutojmë. Se shkoni për të blerë plehë dhe bleni dhe. Ha? Pra, për të subvencionuar çmimin e gjithë këtyre lëndës parë, le të themi, me cilën ju punoni. Duke subvencionuar në këtë mënyrë, çfarë do të arrijmë? Që vlera e prodhimit që del nga toka apo të blegtorisë, të jetë e tillë që duke sjellë në treg me një çmim të arsyeshëm, e para punës të nxjerrë një fitim për çdo prodhim të ujnë të keni fitim, jo të gjytën i mbogje, sepse sot gjysma e prodhimeve që rrisni në vend që t'ju sjellin fitim ju gjysin mbogje, apo jo? Apo kam lëbim? Dhe s'dyti, kjo i shërben dhe komunitetit, se kemi prodhimet vendit që arrin në mënyrë të drejt për drejt në treg me çmimet arsyeshme. Në vend që t'blejnë gjonat eksportit me çmimet larta. Pra, hapi parë, subvencioni familje për familje. Du të ndalim dhe njëherë të kjo pjesa e dytë. Nuk do të ndahen lekë të subvencionit ke grumbullusit e prodhimit. Nuk do të ndahen lekë të subvencionit ke përpunusit e prodhimit. Nuk do të ketë nevoj të keni nipt që të merë një subvencione. Subvencioni do jepet mbi bazën vetëm certifikimit të prodhimit që silni. Sole 1000 kuintal prodhim, do të marrë subvencionin si mas indeksit të lojit prodhimit. Dhe ne do të ndjekim indeksim europian. Pra, si që vlerëson Europa, si që përdorin dhe vendet fqinje, atë indeksim do të kemi kaq lek për kile qep, kaq lek për kile domate, kaq lek për kile speca, kaq për drithrat, kaq për mollën, kaq për portokalin, pra do t'jenë t'indeksuara. Dhe ky zë i buxhetit do t'jetë një zë që do të nisë vitin e parë me 100 milion euro. 100 milion euro ju garantoj do të jetë minimumi. Ju garantoj se kjo do të jetë një shumë mjaftueshme që gjithë fermerëve shqiptar t'ju zerohet kostoja e inputeve, e naftës dhe e energjisë apo taksave të drejtë për drejtë apo të fshehura mbi cilat ju
detyroheni pastaj të rrisni kostën e prodhimit. Çfarë efekti do të ketë kjo? Kjo do të ketë efektin që ti do vish në treg me një prodhim që ka çmim më të ulët se sa prodhimet e vendeve tjera, por dhe kosto më të ulët, që do të thotë do vish me një prodhim që ka një marsh fitimi për ty. Tashi erdhën te pjesa e dytë, si do vish në treg ti? Kush futet sot dot në treg? Ku të lejmë u fut në treg? Më kollaj futeshin në treg kur ishte vendi pushtuar, se sa tash jep ajo. Se në çdo qoshe del dikush. Polici, tatimori, inspektori. Dhe në cilin treg do futesh, se dhe tregjet janë bë monopole. Ju kushton më shumë të fusni arkën e prodhimit në treg, se sa që ju ka kushtu me rritat prodhim. Është kështu apo jo? Më shumë ju kushton paguni taksën e tregut Tiranës, se sa që ka kushtu për një arkë me domate, se sa që ka kushtu arka me domate. Është kështu apo jo? Kjo është krim. Kjo është monopol. Kjo është pengesë për futjen në treg. O do kesh treg lirë, o do kesh treg lirë. Kotë komunizmit s'kishe treg lirë. Shë tregu socialist, plani qëndror, do prodhosh këtë, do e shesesh me çmim fiks. Tani pretendojnë që jemi në treg lirë, po që t'jesh në treg lirë, do t'jesh në gjendje të shesesh prodhimet pa barriera, pa tarifat, të fsheta apo të hapura. Kjo është arsye kryesore, sepse prodhimet tuja përfundojnë në kanal apo kalben. Se dhe kur arrini t'i nxirni në treg me 100.000 sakrifica, s'ka treg. Ose tregu prishet rrugës, se jo prishet çmimi naftës, më i lartë në Europë. Nafta për fermerët shqiptar, çmimi naftës për fermerët shqiptar, efektivisht do të përgjysmohet. Pse? 300 lekë që do të hiqet për gjithë shqiptarët. Sigurisht kjo do ju prek dhe ju. Taksa 300 lekë që ka vënë Rama mbi çdo litër karburant, do të hiqet. Dhe për te i heqjes taksës naftës, si që thash, subvencioni që do të merni, do të bëjt mundur që ju produktin tuj, prodhimin tuj, të asilnin treg me një kosto shumë të arsyshme, do të thot me një çmim shumë të arsyshme që do të thot me përfitim për veten tuj. Hapi dytë, infrastruktura bujqësore. E tha Zoti Huqi, nuk është bërë asnjë investim, asnjë infrastrukturën kombëtare, le më një infrastrukturën bujqësore. Çdo vit buxheti për infrastrukturën bujqësore do të fillojë me minimumi 50 milionë euro. Këto para do të jenë për rrugët e aksesit, rrugët e aksesit në Ara, rrugët e aksesit që ju lidhin me akset kombëtare, për vaditjen, për kullimin, për infrastrukturën e përpunimit, pra për magazinim, për frigoriferim dhe për të subvencionuar ndërmarrjet e agrobiznesit. Jo për të subvencionuar nga një në Shqipëri, por për të subvencionuar aty ku është aktiviteti bujqësor. Në mënyrë që mos të keni kostot lartë transporti as abuzim, po të jeni në gjendje që disa prodhime bujqësore që nuk shkojnë drejt për drejt në treg, ti çoni për agropërpunim. Bën turshi, bën reçel, bën marmalat, bën pije, lëngje etj. Pra, agropërpunimi do të subvencionohet drejt për drejt me një shumë për 50 milion eurosh në vit. Hapi tretë që do t'ju mbështesë në këtë drejtim, do të jetë politika doganore që do ndjekim. Sot që flasim, të gjitha këto masa që ne do t'i marrim dhe kjo qeveri nuk i merr, i bëjnë qeveritë e tjera. Prandaj ju rritet prodhimi atyre. Prandaj ata punojnë. Ju punoni njësoj ose më shumë. Po ku është ndryshimi? Ata e kanë fytyrat e qeshura, ju i keni fytyrat e murtyra. Se ata jo vetëm e sheshin prodhimin me fitim, po i sjellin edhe këtu. I sjellin edhe këtu prodhimin. Sigurisht me kosto më të ulët, se i kanë subvencionuar. Dhe vjen domatja e fqinjit dhe konkuron domatën tonë. Pse? Se atë domate ja ka pagu shteti 5 lek për kokër domate, apo 3 lek për kokër domate. Kurse ju shteti ju ka vënë bryllin, shteti ju ka marrë, rrezik ju ka gjobitat natë, se si ju ka punu një nga dritat e makines, ose se ke shkel shpejtësinë me 1 km në orë, ke ecë 1 km më shpejt ose 1 km më nga dalë. Pra, politika doganore do t'i vej traun çdo prodhimit subvencionuar, prodhimet e subvencionuara në tregun ton, do të kenë një tarif, aq sa që ka subvencionuar qeveria atyre, aq do e kenë tarifën këtu, pa u shqit prodhimi i fermerit shqiptar, asnjë prodhim i subvencionum eksporti nuk ka për të fut për të konkurruar në mënyrë të pandeshme prodhimin tuj. Nuk
Nuk e di a ishte konkret mjaftushëm. Pastaj efektet e parave të subvencionit ti e di sepse kjo do të thotë, me që kemi edhe zetorët këtu me traktorët, kjo do të thotë që hiq 300 lekë në taksën rama. Shto subvencionin për çdo kile prodhim, ty efektivisht duhet të të zërohet çmimi i naftës. Duke të zërohet çmimi i naftës, duke të rënë nuk e shkon, sa shkon në dynimin proceset e para? Shkon 17 lekë? Sa 15.000 lekë? Jo, procesi i parë po them, pa. Deri në fund sa shkon? Sa 50. 50.000 lekë për dynim. Ë? Po. Pikrisht, subvencioni do të synoj ta zeroj këtë. Ta zeroj këtë 50.000 lekë për dynim dhe ti pastaj me këtë kosto të zeruar e di ti se si futesh në treg. Fund fundit do punosh me motivim, do punosh me qef. Pse? Sepse e di që prodhimi jo do shitet. Do shitet dhe do të garantoj të fitim. Sot që ndodh? Nuk shitet prodhimi. Në rastin më të mirë ke hum paret e tuja, në rastin më të keq ke hum paret e bankës apo të borxhdhënësit. Je borxhli. Po ndërkohë vazhdon cikli. Spyt toka që ti e fut në borxh. Toka duhet punu prap. Prap duhet marrësh borxh. Është kështu apo jo? Cikël borxh pas borxhi ose të hani dhjamin tuaj, të prishni lekët që u çojnë vëllezërit e motrat emigrant nga Italia, duke i hudhën këtë tokë dhe toka është shpjellore, po si ua kthen fitim? Pse? Se s'funksionon sistemi. Se sistemi punon për 5 veta. 5 veta edhe ndërtimet, edhe minerat, edhe naftën, edhe turizmin, tani duan kapin dhe bujqësin. E kanë kap, jo duan ta kapin. E kanë kap, jo duan ta kapin. Është kështu apo jo? Do t'i shporrim. Do t'i shporrim dhe kontratat e tyre do t'anullohen. Publikisht do të grisen para jush kontratat e tyre, toka do të jetë e juaja, prodhimi do të jetë i juaj. Oligark që merrni kontrata korruptive në çdo fushë, duke përfshirë në bujqësi dhe i binin qafë fermerëve dhe i detyroni të emigroni, po ju a them haptas për Lulzim Bashën, për Partinë Demokratike, jeni armiq të popullit, do të trajtoheni si armiq të popullit. Tani duhet ndalim një aspekt tjetër të katërt. Ju jeni, natyrisht jetoni me tokën dhe jeni vetë ekspert tokës. Po si në çdo vend tjetër ka nevojë edhe për ekspertizë, ka nevojë për agronom, për veterinar, ka nevojë për njerëz që t'i orientojnë drejt tregut. Se edhe tregu bujqësisë është një treg që varet rreth parë nga moti, pra nga Zoti. Prandaj subvencionohet, se s'është gjithçka në dorën e njeriu. Varet edhe nga, si më thënë, variablet e çfarë prodhon dhe çfarë kërkon tregu. Për shembull, është një në Hollandi thoshin atëherë, kujtohet, kur studiosh atje i thoshin cikli i derrit. Çfarë ishte cikli i derrit? Rriste një fermer derra, edhe i shiste. Este mirë, e shikon te fermeri tjetër derra dhe ai. Derra. Gjithë derra bite çmimi. Edhe shkoshin gjithë falimentonin. Kështu njihet në ekonomi si cikli i derrit. E kemi mësu në universitet na thonin cikli i derrit. Mund kujton të ciklin e benzinatave. E mani me benzinatave apo jo? Që si këpurdha gjithane, u bëhe para, u bëhe dyta, sigurisht që ishte jetë dhe biznesi. E shikoshin tjetër që, apo, kënë qeka si minire florini. Po mi, një benzinat ec, dy eci, po përpone 200 benzinata për 10 km falimentoj. E një të gjë edhe për fermerin. Diversifikimi produktit, në rrath par për tregun e brëndshëm. Në rrath dytë për cynu dhe eksportin. S'po them, ne, mund të eksportojmë shumë mirë edhe në bashkimin Europian. Jo vetëm bi medicinale, jo vetëm erza, por dhe produkte tona bio, edhe mish, edhe domate, zarzavate, fruta. Po në rrath par, qikojmë se si mundet që ne të kapim tregun tonë. Që prodhimet që blenë shqiptarët jenë prodhimet tona. Dhe për këtë pra na duhet ndihmë, na duhet ekspertizë për cilën ka një detyrë dhe përgjegjësi të veçantë shteti. Është përgjegjësi e shtetit që ju trajnoj, të financoj, veterinar, agronom dhe njerëz që ju ndihmojnë, ju orientojnë nga prodhimi më i suksesshëm për tregun. Çfarë ndodh për këtë? Në vend që të fuqizohet i vetmi universitet bujqësor që ka vendi, në vend që të fuqizohet fakultetet, universitetet, veterinaria, agrobiznesit, çfarë bëjnë? Shkojnë dhe për të vjedh tokat e pronarëve aty, e keni pa çfarë bëhet apo jo? Duan t'i marrin fidanishtet dhe duan të prishin projektin e universitetit të Kamzës, Universitetit Bujqësor të Kamzës.
Shiko qa banditës kemi në kryet. Shikojni. Nuk mjafton që u kapën duke vjetë kjo Nazare. Nuk mjafton që u kapën duke prish rrjedhën e lanës. Që ai trafikanti drogës të ndërton të 60 milion euro palate. Po tani du në prishin universitetin. Do ndërtojshë aty dy fakultetet të reja. Po shkon ky Sejmeni Edi Ramës. I lavatriqës pastrimit parave të pista. Erion Velia e thotë të amaron këtë tokën. Po në ofka t'ja veni ju, s'u a ka me ragunon. Se më thonë, më thonë që luzi për në ofka është edhe më i mirë se kavaja. Dhvinë kavaja i, pas ta një luzi e shikonë mirë puna. Po. Ta shi, edhe i herë. 200 metra mandje po t'a shty projektin e shkollës. 300 metra mandje po t'a shty projektin e shkollës, mund bëhet edhe shkolla, edhe nuk cënohet masterplani universitetit. Masterplan që e ka firmos vetë kreu qeverisë. Po jo, sepse plani nuk është për shkollë. Puna e shkollës ishte loja, a i do të vej shkollën aty që pastaj të ndërtoj gjithë pjesën tjetër, të ndërtoj palatët 10-katëshe. Hajdutri që shkatroj një investim 50 vjeçar universitetin bujësor të Kamzës. Pa dyshim që kjo duhet marrë fund, kjo është emergjencë kombëtare. Asgjë nuk pret më, koha nuk pret. Prandaj për këtë arsye duhet ngrihemi të gjithë e të jemi të gjithë bashkë. Të gjitha sa ju thash, janë pjesë e një plani. Është një plan i mirë menduar. Asnjë pjesë e këtij plani nuk funksionon vetë. Është një plan integral. Dhe ju e dini fare mirë, e keni pa, e keni dëgjuar për këtë plan, ne kemi marrë ekspertizën më të mirë të Evropës, të një vendi të zhvilluar, i cili planifikon 10-15 vjet përpara, siç është Gjermania. Planin e kemi. Vendosmërinë për të filluar për ta bërë këtë plan për t'ju ndihmuar ju e kemi, por na duhet ndihma juaj duke filluar nga 13 prilli dita shtun për t'ju dhënë një tjetër goditje dhe për ta larguar këtë regjim të korruptuar. Zoti kryeministri duhet nga është kom. Se jam fermer, nuk jam... Se jam fermer, nuk jam që punoj në administratut në gjësh. Të shi fermeri ka shumë halë, ka shumë probleme. Pa fund! Pa fund! Të shi, ne kemi problemin në radhë parë ujt kanalit pe qinë kavaj. Këtu lëqohët me 15 jeshorë. Atëherë është dhe gjohë ka morë fund. Me kollimet jemi të zero. Me rrugët më spytë mu, se zdi ka të fillosh. A i delë aty dhe thotë që ka mullë të vëshën, dhe i të ashi, këne nuk është një të vëshëja. Fuqia punëtore përshkon të zero, sepse të rritë i kanë. Unë jam infermier që 20 hektarë perime, kam pas 2 djemë, 23 dhe 24 vjeqë, dhe kur vje funa i përzuna, pse i kanë? 2. Një në Itali, një në Gjermani, pse i gënë ta? Ka i do më thone që unë, që punoj 20 hektarë për ime dhe përzoj fëmitë sot, kjo është me qa, me vodë dorë në kokë, me këtë venë, me këtë që thot këtë venë, si që me thonë, ka 300 ditë djilë dhe përzojsh djemëtuj nga shpia, është një masakër, si të regohë që, mu për më 30 buza, kur thonë që kam përzoj fëmitë, se kam një sidomos të 4 vjetë, 5 vjetë e funit, vetë me borgje. Pse? Sepse një kile naftë shka 2.000 lekë. Unë e mërë naftën njësoj, me atë që ikën për qef, unë dhe vadis misën, apo damatën, apo specin, me atë që ikën për qef, është kjo në krim. Tu përbohët i krim e venin tonë, përbohët një masakër. është tur për venin tonë. Se im në venin më të bukur që ka Shqipria, Europa, Balkani, si ka mundësi të largohet rinie me këtë ben. Përnaj që ne duhet të logikojmë, të shofim i qikës mu për para, mu me talëmën, shife se që përbëjmë, ku pa aqojmë këtë topë se këfkolla vote, jepe atje ku shife ku më për të dhonë, mës logikojmë gjyrat, shife punës se që përbëhet. Kryeministër, në falë se, po të thëmë kryeministër se dhe jeshë, si zbonë, se nuk ka ven mu, se ka vojtë, mu t'i ku nuk ba mu, ti popli. Ti rovë shirë për pjesë marë dhe një kike alë të në mes të fushës. Falem dirit.
Luftim faleminderit për këtë fjalë. Je personi dytë në 3 ditë që i dritet buza se ka përzon fëmit. I dritet buza, po kushtisë sa tjerë ka këtu. Ka përzon fëmit nga kjo tokë, jo nga shkretira, nga kjo tokë. Pse? Sepse nuk ja dilni dot me punë ndeshme. Pse nuk ja dilni dot me punë ndeshme? Sepse këtu është ndërtuar një sistem ku dalin dhe ecin përpara vetëm njerëz të pandeshëm. Hajdutët, kriminalët, oligarkët. Këtë sistem e ka ndërtuar dhe e ka quë në pjedestal Edi Rama. Edhe një herë po të thëmë. Kemi një plan të mirë fillt për t'ju nxjerrë nga kjo gjendje. Jo thjesht për t'ju nxjerrë nga gropa, po për t'ju dhënë ju mundësin të jetoni me dignitet me punën tuaj. Plani jonë për bujqësinë, mbështetja financiare për fermerët, do të bëjtë mundur që ti jo thjesht punosh, po dhe të kthesh ata dy djemë të tu dhe gjithë ju të ktheni djemë nga emigracioni, që toka juaj të kthehet në bekim për ju. Do kthehet në bekim për ju. Me shtetin në krah, me shtetin në shtetit tuaj, siç do të jetë, do të kthehet në bekim për ju. Plani jonë për bujqësinë do mundsoj që ti të kultivosh, të shesësh, të fitosh dhe të zgjerosh fitimin tënd dhe punësimin. Jo vetëm të kthehen djemt, po të arrish edhe të punësosh njerëz tjerë. Se Shqipëria ka të gjitha mundësitë, sektori bujqësor shqiptar ka të gjitha mundësitë. Rreth parë për tregun e brendshëm, rreth dytë për eksportin. Nafta, 300 lek, taks e Ramës do të anullohet ditën time të parë në qeveri. Nuk do të ndaloj këtu. Do të vazhdoj me subvencionet që do të merrni si fermer, do të marrë për të 20 hektar, do marrë subvencione për çdo prodhim. Dhe kjo do të mundsoj ty që të kesh mjaftueshëm fitim, të rritësh produktet cilësore, të kesh mjaftueshëm fitim, jo vetëm për të kthyer çunat e tu, por për të marrë dhe punëtor tjerë. Por, dy gjana tash, sepse mi the shumë shtruar dhe unë du me folë shumë shtruar. E para punës, kuptimin figurativ, këtë sistem që na sollin këtë ditë, duhet me përzon, dhe duhet me përzon me një hut madhë në dorë, pra ndaj të jemi gjithë bashkë me datë 13 shkurt. E dyta, miqtë e mi, një gjoni mirë tash. Ata hunin në dorë, një gjoni mirë, do ta keni gjithmonë. Ky është ndryshimi i sistemit. Ndryshimi i sistemit që Lul Basha ju premton është që hunin në dorë s'do ketë më as Rama, as polistë korruptur, do ta keni ju hunin në dorë. Që në qovë se nesër, ju mashtron deputeti, ju mashtron kryetari bashkisë, apo ju mashtron kryeministri jashtëm ku do të jetë, kush do qoftë ky, ta keni ju hunin në dorë, jo ata. Ky është ndryshimi i sistemit. Më kuptoni qartë apo jo? Ky është ndryshimi i sistemit, fuqinë dhe forcën ta keni ju. Kjo është arsyeja pse ecën në Europa. Pse në Europë qeveria ka frikë qytetarët, jo qytetarët kanë frikë qeverinë. Vija ndarëse midis qytetërimit europian dhe qytetërimit oriental, despotik, komunist, postkomunist, kjo është. Ka disa mënyra për të ndarë shoqërinë. Ca thonë, shoqëria ndahet në ato vende ku këmbësori ndalon për makinën dhe makina ndalon për këmsorin, për shembull. E tjerë, shoqëria birrës, shoqëria verës, i keni një gjuhë këto. Për mua është esenciale në kuptimin politik dhe kushtetues ndarja është kjo. Shoqëria europiane është shoqëria ku qeveria ka frikë qytetarin. Shoqëria anti-europiane, jo europiane, është shoqëria ku qytetari ka frikë qeverin. Ne do të ndërtojmë të parën atë ku qeveria të ketë frikë qytetarin. Dhe ku të gjithë kënë frikë ligjin në mënyrë të barabartë. Jo të kapish ti me drogë, e të kapish duke vjedhë si që janë kapë ministrat, dhe dalin e këndojnë, e mbëjnë karaoke, e ahengje, e gostira, kurse babai i dy voglushve ka dënohet me 5 vjetë në burgë, se s'ka pagu do të faturën e dritave. Kjo s'është barazi para ligjit. Kuptojni pra miqtë e mi, se ju thrasë, në Tiranë me 13 prill, për diçka shumë më të madhe se largimi Edi Ramës, se politikisht, moralisht Edi Rama ka marru. Kuptojni që nuk ju thras, thjesht dhe vetëm për të mbërë mu kryeministër dhe për cilë partinë demokratike në pushtet, po që e përkaq, mos hajdeni. Mos hajdeni. Jo, jo. Hajdeni t'ja eqim hunin e padrejtësis nga dora qeveris, dhe hurin e drejtësis që këte e tutje ta kenë dorë qytetarët shqiptarë. Për këta hajdeni. Të merrin dorë fatet tuaja
dhe të keni garancinë që askush nuk do t'ju shkelë më me këmbë, askush nuk do t'vi t'ju amarë votën dhe pastaj t'ju mashtrojë, e t'ju dhunojë, e t'ju përqeshë, e t'ju gënjejë. Për këtë ju ftoj të vini në Tiranë për një ndryshim themelor që të punojë, të funksionojë për ju, jo për një grupë politikanësh, por për ju, njerëzit punëtorë e të ndeshëm të vendit. Ja moj mollë, imi vlezëm. Në atë parë, përshëndet Zoti Kryetar i Partisë Demokratike. Të përshëndes fort. Unë jam Qamil Tafa në Luzë Vogël. Jam fermer. Kam bën ibl. Kam 6 vjet që kam bën iblin. Edhe sot që flas në këtë orë të çast, asë një lek nuk e marë. Të shti, unë kam qenë këtu të kuptohen drejt në Luzë e Vegjil, pafë përfshit të tjerët. Këtu njën rreth 5-6 grupe që kënë që janë si fermerë. Tjerët kënë ka një, ka dy lopë, edhe nuk vinë atje në lushje të bënë protestë, për rrimë këtej, du më shihe në tjerët, të dalin të gjithë ta që janë këtu, atje të shkojnë, jo të vinë. Pse zvendit se kam punë, po unë kam punë, una i kuptova juve të drejtë shumë, edhe ju përshëndes shumë, edhe kryetarin e bashkisë Kavajës shumë e përshëndes. Por, edhe parafolësit i kuptova, por du të dish vetëm një, una sot për sot kam vetëm një karocë. Një karocë kam, e dinda. Më ka pru quni dhe i delfen, kam dy quna dhe din, se unë dhe flasë drejt, nuk flasë, kam ideal tu, ashtë veti 5, arrinë që të bëhet veti 6, 2 pleqë, veti 7, një familje, të shti, unë jam vetëm i karocë, fërmerë, unë duhet bëjë, një lopë, 2, 3, 3 lopë, se jemë që flipë për lopët, e din këto lustë, edhe din se ku e morin plenin, e se ku që e mërë bajin Qamili, edhe shkoni ke Qamili meni, por unë sot, unë jam izbuluar. Juve, ju përshëndes shumë, kur të vini, e kam si pytje në qeverin, si kryeministë, unë do të bëj një kërkesë. Se kur, jo të më falësh, por me gredi unë të marrë një traktor. Se nuk kam, se që me qëtë, ta marrë të sot. Se unë rreth 32 lymi kam dhe, vetëm janë gjithë lusë të marrë. Edhe nuk kam asisten, kështek. Vetëm të kërkesë kam unë, e i kuptoj paraforësit, ju kuptoj fjallën të uaj, neve do të jemi të bashkuar, si që janë tu, të shkojnë jetë atje në Tiranë, Shkodër, Korç, Kavaj, Durrës e gjithë. Të përshëndes gjithmonë, inshallah, në rime, jetë gjatë kesh, ti si person dhe si njëri, si familje, edhe si parti. Ju përshëndes dhe. Në rime tona, kryetari Bosh, edhe kryetari Jorm, ta kemi gjithë Bosh, e ka Bosh fitoren. Programi është shumë i mirë, për çështën e pensionistëve, i kalon qeveria në zero. 100% pension, 100% ligë s'ka në spitali, ku do hajë ky popull, ky pensionist, duhet shtëpi. Çe ka lidh ky kë, ku pe shoh popullin ky? Ky çaf gjat. Tu që do të vihet gjithë do për çështën e pensionistëve. Ashtë të mërshme, ke frit dhe shpi, dy plejtë kanë shpi, unë i me që mi, i me 7.000, 2.000 që sejtë. Unë vetën pa pension, ku të ha unë shpi. Programi ju është special, vota që mua me kërta dhe e gjithë mund edhe e. Para 14 vjetësh, Partia Demokratike premtoj rritin e pensioneve. Dhe ju e mani men se ne ja dolem që mre një kohë e fare të shkurtër të rritë që pensionet në qytet dhe të fillonim rritin e pensioneve në fshatë. Êshtë qo pejo? 2005, që ofse më kujtohet, pensioni me satan në fshatë ishte 36.000 lekë. Këshu? Me gjitha dhe, rritja pensioneve është një politikë që do të ndjekë mënyrë të vazhdushme. Aj sa bëm ne, e gjeti kytë 2013-ën gati. Në vend që ta vazhdonte, e ka ndalu. Ju e dini ka pas vite që as nuk i ka indeksu pensionet për inflacionin.
është qove jo, që do të thotë që pensionet tuja në ato vite blenin më pak për shkak të inflacionit. Plani jonë për pensionin është i qartë. Ne do të synojmë, mena 4 vjeçarit parë në qeverisje, që pensioni mesatar mos zbres poshtë 250.000 lek të vjetra në muaj. Dhe nisja e rritjes pensioneve do tjetë e me një hershme. A e pat raportin e fundit kontrolit lartë qytetit? 1.7 miliard euro abuzime për vitin 2018. A e kuptoni o që do thotë 1.7 miliard? A e kuptoni apo jo? Po apo jo? Unë se kuptoj. Është një shifër kaq astronomike që nuk marrok mendja se që do thotë 1.7 miliard euro abuzime. S'marrok mendja. Kështu që kush thotë po këtu e thot nga Inati ose nga Mlefi, po asnjë prej jush nuk e kupton këtë shifër. A ta përkthejmë këtë shifër? A ta përkthejmë apo jo? Kjo shifër për një vit janë vjedh aq lek sa sikur pensioni për gjithë qytetarët shqiptar të ishte 250.000 lek sot, edhe të paguheshte për gjithë pensionistët shqiptar për të paktën 3 vite 250.000 lek të vjetra në muaj pension. Aq lek janë vjedh për një vit. E kuptoni tash? Këta e kuptoni apo jo? Kjo është shkalla hajdutris kësaj bande. Pse? Se s'ka kusht ndali. Qeverinë vet, pseudoparlamentin vet, prokurorinë vet, gjykatat vet, kushtetuesen e vrau, tash do ta bëjmë as shefit vet. Shërbimin informativ vet, mediat vet, pesë oligarkë kanë kap gjithë ekonominë, hurin në dorë vet, edhe popullin tako. Donte dhe opozita në parlament pastaj, që rritë opozita si në kartolinë aty. Na donte si kanarina në parlament, të rishma të asa bukur ja ku që ka dhe opozita. Ja thymë. Ja thymë këtë panoramë, këtë fasadë falso, jemi në kraun të uaj, hujnë do t'ja heqim nga dora, ndryshimi sistemi do t'jetë huri i drejtësisë në dorë të popullit, dhe do nxjerrim tako gjithë kriminalet dhe hajdutët, do t'i çojmë para drejtësisë, që këto lek që sot i vjedhin, këto 1.7 miliard euro për një vit, do të përdorim pikërisht për këto gjëra. Për të nisë politikën tonë të rritjes pensioneve. Për të nisë politikën tonë të rritjes pensioneve, mos të kemi më pensionistë, që mas i hargjojnë lekët për korentin, mas i hargjojnë lekët për ilaçet, si ungelen lekë për bukë e për faturën e ujit. Është kështu apo jo? Pensionisti mesatar harxhon 60.000, mbi moshën 70 vjeç harxhon 60 deri në 80.000 lek për faturën e ilaçeve. Është kështu apo jo? Mesatarisht po them. Po nisem nga kushtet e familjes time, nga kushtet e prindërve të mi. Kam punuar gjithë jetën. 14 vjeç ka filluar punë i madh. Gjithë jetën. Dhe po mos ketë ndihmë nga unë, pensioni si mjafton, as për ilaçet dhe për energjinë elektrike. Po ti pagoj ajo, s'ngjeret as gjatë tjetër. Gjithë jetën ana ime mësuese. Hiq faturën e ilaçeve, po ti grumbullosh të dy bashkë, si u ngelen mjaftueshëm para. Çka kafe, s'ngjel as për 5.000 lek në ditë për muajin. Pra po ju a them se e di fare mirë këtë situatë. Por ata nuk kanë pensione të ulta. Nuk i kanë nalta, po nuk janë te fundi i shkallës. Po ata që marrin nga 70, 80, 90.000 lekë pension, me qa jetojnë? E qan kokën ky se me qar? Ha? Ky një shishe vere blen sa dy pensione. Pra, nuk jeton Shqipëri kë. Ky nuk jeton Shqipëri. Ky Shqipërinë e ka të atë për të bëhe stratë për të tallë me ju. Për të tallë me ju. E stratë për të tallë me ju. Tashi, se shof nga njëherë, e këto shfaqet që bënë kaca që qeshin, hehehehe, si dele. Duhet ju thëndi njëherë, mos qesh një otë mjerë, se për çdo shaka dhe batut të pa kripur që Edi Rama ju bënë, është ju vjedh në qast, ju ka fut dorën gjep, ju ka fut dorën shpi, ju ka fut dorën tavolin. Vetëm si mas shifrave të kontrolit lartë shtetit, vjedhja 100.000 euro në orë. Një orë me Edi Ramën i kushton shqiptarve 100.000 euro. Nuk është humor falas, po tallet me ju.
ndërkohë që ju dëgjoni batutat pa krip, po ju vjedh 100.000 euro, thirrni i menjes, bashkohoni me ne, bashkohoni me shumicën dërmuese të shqiptarve, se sot jemi shumicë, sot jemi shumicë morale dhe politike, dhe me këtë shumicë do sjellim ndryshimin. Prandaj, vllai Xhamilit, se emrin, Çunxhaj, si e ke emrin? Haki. Haki, rritja pensioneve do të filloj me njëherë. Pensione 9250 lekë në muaj, në kryet 4 vjetëve, nuk do të ketë. I nderuar shoku kryetari i Partisë Demokratike, je shumë i nderuar që respekto këtë popull këtu. Ju kemi dëmtu nga çështja ekonomike që lot mandatet, po jeni të nderuar për këtë popull, për këtë zonë, për gjithë. Do të bëj vetëm një kërkesë kur ti do të bësh kryeministri i Republikës Popullore të Shqipërisë. Një, ja kam bërë Sali Berishës, nuk na zbatoj. Që pyeti i kam bërë? Jam ul balë për balë si që me tyve. I kam thonë, mos ve ministrë bujësie një legend që miret me letra, ve një ministrë bujësie që miret me bazën dhe që shef realitetin e poplit shqiptar. Kthe i kokat nga tokat, i ke gjithë e bosh, i ikën njerëzit. Pse i ikën? I ikën se nuk i livërdis, prodhojnë, nuk i shesin, po deshe, në rrasë e merë, du t'i thush t'i popli, si je i në rumën. Në rrasë e merë, përgjësin, të mash, fshatërsin, si jemi të mytëm. Nuk kemi buk t'hane, nuk kemi buk t'hane, po t'i për... I bëjthiri një popli që i gjëmonët i mrapa. Mos rehen me 50.000 lekshë që i ebeni. Mos rehen me gjonët kota, po duhem realitetin e Shqipërisë. Realiteti Shqipërisë është një, tokat gjitha bosh, njerëzit e ri, gjithtikëm, pensionistët, të marumën, pa deshe, shkruje, ndoshta ti do të thush, ky njeri flet kot, te kërkesi kanë bo ishkrim, nuk është puna për të efendue, për të shta, nuk në realizoj, në lo, po në djenje, ne kemi shpres këty, thosht, ju kemi dëmtu nga gjenja ekonomike se keni lo mandatet, po jenit në rumën se keni gjithë poplin mrapa. Ka gjështë, e dyta, shofim protesto, si mërbur njërzore, njërzore mërbur, edhe ti, edhe i, sa i so kërministë, për mu joj, për tjetë mund tjetë, nuk e kam problem fare, si mërbur derdhe qumshi, me s'kesh pik me shirë ti për këtë popull, edhe delej ministri bujqisë, me noho mirë këtë ishke ministrë, të vash ministrë bujqie, si mërë thoti ullje popullit qumshin, si mërë thoti me e me 350 lekë, jemi të marumën mërburë, ne mërë shkojmë, jemi për të thojmë në tyve në 2 vjetë, edhe 2 vjetë mërë shkojmë me se ne këtë gjithë kësë zonë të është të mërë, gjithë Shqipëria, kjo ka mërë, prendaj, ti do t'jesh kryeministri asme i Shqipërisë, nuk diskutohet edhe punë. Meno, sot hylli sytë kësaj zone, hylli sytë t'i popli, ku do që shkel Shqipëri, jo vetëm këtu në lusë, e në kërë vjë dhe ku do. Hylli sytë t'i popli, meno për këtë popël, se popli ka mëru. Falinderit të dhovë zotë i shnet, e të pafshim gjithmonë kryet protesteve, dhe ne i shala me shpesh zotit, jemë të bojë emër zotit, se i nuk shkonë mu, edhe du të thome dhe këte tjetë, sa rrëve të thome, ma se le jo të flasë, më bërë se e kërtarë i bozitës, në vjenë në le zotë për televizorët, që këtë e i fjallë të panë ndërgjeshme, që mund t'i bëjmë, ti mund t'i bëjmë, se ne nuk ime ato kime te, se po të dve unë, po të dve unë, me më ti një që mere i këshu, ja di unë se si e këse bërgjigja, në qënë burë më burë, një ditë të burgu për burrore, nuk e ka një frikë burgu, nuk e ka një frikë të te, po e du të frenohë që o kriministri shqiptarve, edhe ne opozitarët, edhe qeveritarët që kate, ne nuk do të flasi në matë fjellorë, pa ne mënohë me strukturët të uja,
mund të ndërlojsh apo në fëtërosh televizorin, inderuar me sukses e fitore isha. Falenderoj nga zemra. Garantoj se jo vetë ministri bujqësisë, po dhe ministri brendshëm, edhe ministri jashtëm, edhe ministri drejtësisë, edhe ministri ekonomisë, edhe ministri financave do jenë radhë parë njerëz që nuk janë të lidhë me krimin, në radhë dytë njerëz me integritet, jo hajdut me çizme, në radhë tretë njerëz të përgatit, njerëz që kanë nivel evropian përgatitje, në radhë katërt do kenë kontratë jo thjesht me kryeministrin, do e kenë kontratë me ju, ju do ta vlerësoni performancën e tyre dhe nuk do të kemi kurrë më një kabinet ministrash që janë shërbëtor të krye hajdutit të qeveri. Për këtë t'jap fjalën, jo vetëm për ministrin e bujqësisë, por për çdo ministër. Për punën e ka thënë shumë bukur një intelektual shqiptar i Maqedonisë. Hapim frigoriferin, a dele drama. Atë punë e keni në dorë. Ndroni kanalin, fikni televizorin, hajdeni protesta, rrëzojmë. Sepse mos haroni, çdo minutë, çdo orë që është televizor, është duke ju vjedh mesatarisht 100.000 euro për orë shqiptarve nga xhepat. Një orë më parë, politikisht ka marrë fund, moralisht ka marrë fund, hajde të japim fund gjithë bashkë me 13 prill gjithë në protest, dhe mbi gjitha, garantojmë që ajo që do vi, tjetë prona juj, jo prona oligarkve, jo qeveri prona oligarkve, jo qeveri prona kriminelve, qeveri e njerëzve të thjesht punëtorit, e punëtor, të luzit vogël, kavajës e gjithë Shqipërisë, e popullit shqiptar. Kjo është qeveria që do vi. Ditë e djelë është, me gjithat e unë e di që ju s'pushoni as ditë në djelë, unë kam ardhë këtu për qenë me ju, për t'ju dëgju, dhe kam kohë dhe dëshirë t'ju dëgjoj, po unë e di që ju keni punë, unë jam i gatshëm t'a vazhdojmë që fëse ju keni kohë, po në çdo rast nuk du të abuzoj me mikpritjen tuaj, dhe shpresoj që gjithë bashkë jemi me datë 13 prill, protestën popullore aty. Faleminderit dhe njëherë nga zemra. Faleminderit nga zemra. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja. Zoti e bekoft Kavajën e gjithë Shqipërinë.